apo edhe për ata që kanë ikur dhe ikin nga fshati apo nga qyteza e tyre drejt Tiranës apo qyteteve tjera. Por nga ana tjetër, shqiptarët jo vetëm kanë ikur, po edhe janë kthyer, edhe kthehen, kur shohin një mundësi të re konkrete për ta, për familjen e tyre, në dheun e tyre, në fshat, në Tiranë apo edhe në qytete tjera. Faktet tregojnë se kthesa ka nisur edhe në këtë drejtim. Dhe kjo është po kaq e vërtet sa fakti i ikjeve edhe gjatë tyre 10 viteve, ku trendi historik i emigracionit ka qenë absolutisht ai i vitet më parshme. Natyrisht nuk flas për vitet 90, se me ato s'bëhet dot asnjë krahasim, flas për gjithë vitet 2000. Për të parë një nga shenjat e dukshme të kthesës nisur, e cila e përsëris do t'i kërkoj këto vite që kemi përpara deri në 2013 për t'u bërë e plot, mjafton të ngjitesh në theth. Si në asnjë destinacion tjetër turistik akoma, Thethi është bërë vendi i të rinjve që kthehen nga emigracioni, apo që rikthehen nga Tirana, apo nga Shkodra, ku janë larguar për të qëndruar më parë, për të investuar kursimet dhe dijen e tyre në sipërmarrje që me letër dhe me laps u japin në fund muaj dhe të vitit shumë më tepër fitime se sa një punë e zakonshme në emigracion. Thethi dhe realiteti i ri i agroturizmit apo i turizmit aventurës në përgjithësi dhe kudo në Shqipëri na kanë nxitur që të projektojmë një paketë të re mbështetëse, të cilën e kemi lajmëruar prej disa kohësh me emrin paketa e malëve. Do të prezentojmë në theth, do të prezentojmë në tjera pika, në për Shqipëri, ku fshati është kthyer në platformë si përmarrëse për shqiptarët e Europës. Dhe pa tjetër, do të prezentojmë dhe në diasporë, ku 6 muaj të arshëm, do të hapim një kursi të re për rrugën tonë drejt fitores 10 radhës. Pikërisht se kthesa ka nisur, dhe ne kemi fakte për këtë, ne do të tregojmë nga afër shqiptarëve që punojnë në Greqi, po edhe në Itali, në sektorin e hotelerisë dhe turizmit, se jo vetëm ka mbaruar koha kur me i punë të zakonshme në sektor t'i kurseje andej të ardhura për veten tënde dhe për prindit këtej, këta ata se kanë vështirë ta kuptojnë se jetojnë për ditë, po edhe koha kur kthimin në Shqipëri me dijet e përftuar andej për të punuar këtu në industrinë tonë të re turizmit, duke mos dalë kurse si humbur në fund muajit, ka ardhur